Peticionet online janë shumë të përdorura në të gjithë botën, por zonë vende edhe në Shqipëri, duke krijuar një trend të ri. Vetëm 2 ditë më parë një peticion i ndërmarrë nga një student në Itali mbi një ndërtim pa leje në majën e Llogaras ka arritur mbi 2000 mbështetës. Nëpërmjet një letre të hapur ndaj kryeministrit Sali Berisha dhe kryetarit të opozitës Edi Rama, kërkohet që të merren masa për ndërprerjen e vazhdimit të ndërtimit dhe shëmbjen e këtij objekti. Sazan Guri tregon se kjo është një ndër shumë veprat abuzive ndaj natyrës, të atyre që përfituan nga fushata elektorale ku vëmendja e politikës ishte fokusuar tërësisht tek zgjedhjet. Këto janë vepra të shkëmbura, për mendimin tim, zona është zona e mbrojtur e kategorisë dytë, që është pylli i Llogaras, që do të thotë që nuk futet njeriu në zonë kategorisë dytë. Jo më të futet vepra e ndërtimit. Megjithatë, ne është një zonë që ne kalojmë ke Llogaraja për dalë në pjesën tjetër të rivjerës, por kjo nuk do të thotë që ti dikur mund të ketë pasur një trual që ato mezisa vërtetojnë. Megjithatë, ai do ta kishte trualin ndoshta në shërbim publik, edhe nëse e ka trual privat, por po të ishte e vërtet që truali do ishte i tij, ai zotë kisha lënë këto 23 vjet pa ndërtuar. Nga ana tjetër, sociologu Zydi Dervishi shek këto peticione online si një mundësi shumë e mirë të rinjve dhe të gjithë atyre zërave protestues të shpërndarë nëpër botë, që në pamundësi për të qenë të pranishëm ndaj fenomenit shqetësues, kërkojnë të shprehin kontributin e tyre. Ky trend është shumë pozitiv. Shqiptarët janë të shpërndarë nëpër botë. Duke qenë të shpërndarë nëpër botë, rrjetet sociale të ndihmojnë që të sensibilizohet opinioni i gjithë shqiptarëve dhe unë mendoj se reagimi përmes rrjeteve sociale është një mënyrë e re, shumë efikase dhe mendoj se është një lloj shtesë, një element shtesë në protestat tona.